Katerina e pa Spanjën si favorite. 6300 drejt. Unë thashë që do jetë një ndeshje shumë e vështirë dhe mendoj që nëse e kalon do ta fitojë Europiani. Pasi Spanja është një ekip që themi atë që është ka bindur më shumë se gjitha ekipet deri tani. Është një ekip që është i qartë, luan bukur dhe mbi gjitha të gjithë lojtarët që janë në fushë shijojnë shumë lojën, të gjithë. Të llogarisim dhe faktin që ka në 11 për Piruj, Lozin, Guri, Letra dhe Gërshëra normal është shijojnë gjithçka. Po shpiti qefit ajo. Ata kanë lënë detyrat dhe kanë dalë po luajnë. Po shpiti qefit ajo. Ajo tregon se ata janë argëtuar mjaftueshëm në lojë. Dhe gjithashtu të llogarisim faktin që ka në 11 dy lojtarë nga që kanë nën mosh. Po. Pastaj llogarisim edhe faktin që ka dy lojtarë në krah që janë atlet superior për mendimin tim që janë Jamal dhe Williams. Pavarësisht se një, kështu që mendoj se ti ku ti frymëzohesh, do me kë frymëzohesh nga lojtarët e rolit tënd, nga mbrojtësit. Ke një njerëz që ndjek shembull me Kukureja? Kush? Kukureja apo? Zoti, nuk ka lidhje është i gocës ose jo. Kukureja është ai me Kukurela në kokë. Unë të gjitha ndeshjet që shikoj, kryesisht e shikoj pozicionin tim, po që nuk është që kam ndonjë lojtar stabël që them që unë do jam e fiksuar me këtë lojtar edhe gjatë gjithë kohës do shikoj këtë edhe. Sa më për Gjimshitin për shemb. Po, për mua Gjimshiti është një qendërbrojtës model. Për shpirtin që luaj Gjermaninë Gjimshiti? Gjimshiti? Jo. Jo, okay. Jo. Nuk luaj me Gjermaninë. Një defekt ka ai. Që? Është i martuar. Luaj me Gjermaninë. Po mirë, ne nuk tham për defektet jashtë. Jo, jo. Pastaj s'është defekt. Edhe brenda fushës i martuar është dreq. Është shumë mirë, po pse si duhet të jetë ndryshe? Po ti ku e kupton që është brenda fushës i martuar apo bën rrazë gjithkohës? Jo, domethënë nuk mund të jetë.